Wow. Është mëshme, unë nuk e kuptoj dot. Nuk e kuptoj dot. E kam inat dhe kastile ma bëjnë. Se? E peti gjineti 3 sekonda aty, pas e marrë të cilë. Po do të rrinë e qëndë pëskenës. Ate e minirua, si që thash, ka hera, do flasim për University of Medicine, you know what I mean? Vajti Rama atyre, mbaj mënd dhe foli qarë dhe pasër. A mënd, më pra futin njerëz në burg, atje ke futin burg. Jo. Atje kemi foli në këtu shkarkoj dekanin e fakultetit mjekësisë ishën atë kohë. A i që u ngriti e foli i shkete. Po, që këtu ka probleme ka dhe. Le të hiljet kjo, tha, këpëton a i që të nëtë nese. Në atë kohë tha që kjo lëdin, tha, dhe më thënë, jashtë gjitha kriterive, por me demek me idejnë që kjo është një foqe dhe në nuk mund të avrasim. Pa. A i më vërtetës mund të avrasi, po le të kontriboj që kjo foshit të rritë të shëndeshme. Jo, më jo. Jo këshu rëmpad fare. Sigurisht, të rrisi fmit e tjerëve. Sepse, qiko, them rëmpad me kompetencë, sepse kam intervjisa personalitetës. Qa do të thushti me këta? Rektorit të universitetet. E që më duhet mua? Fakultetit, këshu, dekanet të fakultetit. Të rrisi kjo fmin që bëri Berisha, ha? Jo, mërcun, e bëri Berisha, ta mbaj. Pse të rrisi Rama? Apo të rrisim fëmijët e tjerëve ne. Apo ne s'po rrisim dot fëmijët tonë. Apo supa ne punë ma. Po duke kos po haj shkreti ti. Mirë bukur. A ne vini pak çka thonë Edi Rama dhe me shumë kënaqësi intervistën e rektorit Tiranës zotit Dori Kule, i cili sqaron qartë dhe pastër nënvizoni pjesën që thot Senati i Universitetit nuk ka asnjë paragraf ku shkruhet që ky universitet duhet të hapesh. Që ai universitet lindi asë shtadani kjo, po që në godinën e parë është e qartë, që lindi për arsye që s'kanë lidhje me akademizmin dhe me shkencën është e qartë, por që ta vrasim pse lindi, kjo nuk shkonë. Në janar të 2013-ës, si kurse është bërë njërë tashme për publikun, doli një vendim qeverie për krijimin e Universitetit Mjekësis. Në momenti që kishte diskutime të apej apo jo, për të bërë në mënyrë sa më institucionale, unë ngrita një grupune me përfaqësues nga Fakulteti i Mjekësis dhe Fakulteti i Shkencave Mjekësore, Teknike, ose si quaj infermjeria, të cilët kanë përgatitur një raport që do të kalonim Senat. Në material nuk jenë asë një resht që të justifikoj nevojen për të ndarë më vetë. Nuk arritëm të kalonim në Senat sepse ligji parashikonte që para se të bëhen ndarje apo bashkime, duhet të shprehet Senat. Senati i Universitetit Tiranës nuk është shprehur për të ndarë fakultetin e mjekësis në universitet më vete. Ne shumë nga lëndët që fakulteti i mjekësis i përbalon, i ka në kurikul, janë të fakulteteve tonë. Jo më kotë janë krijuar si universitet. Në qofë se atëre dhe në atë periud që ishim bashkë venin si pjesë e stafit akademik të brëndshëm, tani detyrohen të kërkojnë pedagog të jashtëm të fakultetit të shkencave të natyrës apo të fakulteteve të tjera, kur nërkohen e administrorëmi brënda vetesorë. Po ju them që programin të farmacisë, 70% të programit e mbulojnë fakultetit të shkencave të natyrës. Pra e mira zgjidhja do të ishte ribashkimi dhe kjo do t'i bëj mirë të gjithve, do t'i bëj dëmë vetëm interesave të vogla, që nuk janë ato që i duen shkollës dhe arsimit. Kush e ndalon edhe fakultetin e filologjisë të kthehet dhe të bëhet edhe ai universitet? Kushdo mund të shfaqë dëshira, po ka një regullim ligjor. Po zbatua ligji nuk ndajen dot. Pra, duhet të shprehet Senati, dhe Senati Universitetit Tiranës e ka të qartë, dhe është i përgjeshëm që nuk do të cënohet integriteti i strukturës së vetë. Bukur, falenderoj edhe një rektor universitetit për intervistën e tij të qartë dhe të pastër, ndërsa ndalem pak e o zemra jote. Zemra jeme. O zemra jeme që po na bën me zemër gjithë, o zemra jeme. Çka lidhe me akademizmi tha pa dhe për këtë thap se lidhni kështu ne s'mund ta vrasim pa. Atë një mund të bëj një kështu direkt me atë zemrën tate? Po. Zemra do flasë. Zemra e gjendit. O zemra agentit. Zemra, dëgjoj pak sa i mirë se ka diçka për të thënë. Zemra agentit, kshu në këtë formë lindën edhe gjitha këto ndërtimet ku me leje dhe ku pa leje. Por me të drejtë, me qasje që jo pak herë të kam mbështetur, jo vetëm unë, por shumë qytetarë shqiptar, i vrave, në më thëmë njërë figurative, i vdiqe këto foqja. I vrave, më zemër, i vrave. Me dinamit i vrave, ca zemra ime. I vrave, ca me dinamit, ca me... Po, bukur, ca me traktora, me slavatora, i prishe. Erdi nuku... Një fmi që, me gjithë se lindi, kishe një ndërtim në një oborë shkolle,
në një ambient përbashkët ose në një buzdeti, i vrave fëmijë ishin dhe ato. Çona. Ktu thua që jo, okay, dakord. Po kritikon zemrën time ti? Jo, jo. Jo, jo, keq kisha, doon. Ti po guxon të kritikosh zemrën time? Jo. Atë që unë ja kam vënë portretin, jo vetëm si për të krevatin. Po kudo? Ku? Ndyshe me, ja, shoh. Jo, jo, ke zemra ime. E ke del çu si Bruce Lee gjithanë. Një vit total dashurie ndaj atij. Ajo, totalin lo. Të tem nga eksperienca, më falë pak. Êshtë viti, vetëm viti parë. Jo. Të mon, mbaron mjalti dhe fillon në... Ky e filloj më shpejt, fajti. Qiko, duha të të sejmë ti që këto dashurit e më dha, do më dhe në... Përfondojnë me tragedit më dha. Oke, falim të e. Qovë se është si puna historisë të qypit, me dy gisht mjalti dhe pastaj marmalat, ky s'kisht e mjalt fare, më dha. Edhe ti vazhdon e hapi për dit. Ne duke qënë sigur që do ham mjalt, futëm lukën, Dha një intervjizë dhe ex-ministri i arsimit, zoti Mazniku, Arbëri, cilin e përshëndes. Dhe gjohet se shtot, pranon situatën, pranon gjitha kushtet, po. Që të bëj, ka folu kryeministri, s'ka që bënë. Dije! Ne ndajmë opinionin që mënyra se si u krijua Universiteti Mjekësor ishte nxituar, lindi në mënyrë premature, le ta quajmë, që nëse është dhe Universiteti Mjekësor, por kjo nuk është arsye që ne të bëjmë të njëjtin gabim. Të marrim një vendim pa aq prematur për bërë një veprim. Kur është krijuar si universitet, Senati i Universitetit Tiranës nuk e ka miratuar pjesën e ndarjes së këtij universiteti. Padyshim, opinioni i Universitetit Tiranës për këtë ndarje ka qenë i qartë. Para se të bëhen ndarje apo bashkime, duhet të shprehet Senati. Senati i Universitetit Tiranës nuk ka shprehur për të ndarë Fakultetin e Mjekësisë në universitet në vete. Dhe unë e thash, është një vendim i cili u morën atëherë në mënyrë premature, në mënyrë të parakoshme dhe pa vlerësimin e nevojshëm për të marrë. Por tashmë ky është një fakt që po ndodh. Kur do ketë një përgjigje nga ministria në lidhje me bashkimin me universitetin ose lënien në atë formë siç është? Duke filluar që nga ditët e para dhjetorit vjen në Shqipëri agjencia e cila do të merret me akreditimin e gjithë institucioneve të arsimit të lartë dhe në këtë sit ose në këtë filtr do të kalojnë të gjitha institucionet e arsimit të lartë publik dhe privat, diku në fund të muajit prill. Ne do të kemi mundësi që të kemi rezultate për të gjitha institucionet e arsimit të lartë publik dhe privat në vend për akreditimin. Faleminderit zoti zëvendësuar, e kanë të qartë, por ka një zgjidhje. Do të vinë ca të huaj, ca të jashëm, që do të shikojnë gjithë universitetet shtetërore dhe ato private dhe në fund të muajit prill do të kemi një konkluzion, një raport të saktë se cilën nga universitetet duhet të qëndrojë dhe cili jo. Prap të huaj? Po, prap të huaj. Erdogana të huaj? Po. Guvernatori huaj? Po. Po na sillni edhe kryeministrin të huaj që ta sillim këtu punë. Më fal, nuk sa zgjë, nuk sa zgjë. Ej. Një Angela Merkel ta kemi këtu. Ah, po. Ja, se është simpatike. Një kryeministër nga jashtë shtetit. Është femra më simpatike, dashuroja femër. Ndërkohë, brenda këtij universiteti, vajza se Vilma studion për mjekësi, Vilma di di mirë. Edi ti ç'brenda universiteti jote apo si ti? Universiteti ka dhe fakultete. Po. Ego është normal, e. Një nga fakultetit e fakultetit shëndetit publik. Ha. Dekani i këti fakultetit, pra i shëndetit publik, po unë qartë e pasër. Janë rreth vetëm 250 student. Tek shëndetit publik. Shëndetit publik. Vetëm është fakulteti më i vogël i universitetit mjekësor. Po. Te ky fëmija prematur, ky është më prematuri. Ndije pak dekanin e këti fakulteti që thotë, ne kemi 250 student. U ankua? Jo. Po sigurisht u ankua. Ka 12 pedagog. E di sa duhet kishte? Ha. A e di sa duhet kishte? Sa? E dini sa duhet kishte? Sa duhet ketë? E dini sa duhet kishte? Ha. E dini! Thuaje! Dëgjoni mi pra. Fakulteti Publik është krijuar në vitin 2013, mas themelimit të Universitetit Mjekësor të Tiranës, si pjesë përbërëse e këti universiteti, bashkë me fakultetet e tjera përbërëse, që është fakulteti i mjekësis, fakulteti mjekësitintar i farmacis dhe i shkencëve mjekësore dhe teknike. Dhe si nga 5 fakultetet e krijuara, ky është fakulteti më i vogël në krahasim me fakultetet e tjera, për shkak të numrit më të pak të studentëve, ka një numër studentësh diku ke rreth 250 studentë, dhe se ky fakultet ka 12 pedagog, i përbërë nga 3 departamente. Si strukturë normalisht pedagogjike, sa duhet ketë, sa pedagog? Normalisht bazuar në ligjin e arsimit lartë, për krimin e fakulteti apo universiteti, duhet pak të kesh 3 njësi. Në nëse konkret, duhet kemi 3 njësi, 3 departamente, me nga 8 pedagog se cili, 7 pedagog, pra i bie që ne të kemi diku ke 21 pedagog për të pasur numërin e plot, pra të pedagogëve të brendshëm për të kriju dhe fakultetin e shenjë publik. Pedagog s'kemi për momentin. Pra janë 12, duhet ishin 21. Kemi porositur ja shtetit do na sjellin. 21. Pra, si ka mundësimër në këtë vend? Një universitet... Më falë, 250 student, 21 pedagog? Po pse që kanë 12.
Kanë 12 dhe dunë 21. Pa, që e pas ligjit për arsimin. Po falë, që a dunë studentë, ta marrin pedagogu në shpi? Ores, ligjit arsimin të që mësë më të mëndë të ditë, ta marrin pedagogu në shpi. Sa shë mos e kanë, mos e ndajnë? Vinë ma, jem e sezonë në këtë periullë, më duke. Sa pedagogu keni ke shkolla ju? Sa pedagogu keni? Koj dhja, ja, minë dhe ta dhja, futbolisht. Më falë. Ka shumë, ka shumë. Shkon në shkolla, po shkon në shkolla, më ka shumë. Pra, kjo ishte l'histoire de medicine. Më falë, me që nga janari, po flitë, qa do bëhet me këtë fëmijën prematur, qa do ndodhi? Shkëputemi ne për pak publicitet, që ja shpjegoj unë këtit. Kur bëhen duart kështu, është serios. Pak publicitet, qiko. Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qasu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 444, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiran Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.